Mirë se Vision Plus, më mbrëmë të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites. Faleminderit që jeni edhe sot me ne. Do ta nisim programin me një histori dashurie, siç është ajo e Elionës dhe Valonit. Eliona është një vajzë nga Shkodra, gazetare e sportit dhe kishte shkuar në Gjermani pikërisht për të raportuar, për të bërë punën e saj. Aty ka njohur Valon Ahmetin, i cili është boksier dhe është nga Mitrovica. Lindi një histori shumë e bukur dashurie, të cilën ata na e tregojnë sot në pjesën e parë të programit. Më pas do të ecim dhe do të jemi me një zonjë cila është 61 vjeçë dhe ka një fizik të jashtëzakonshëm. Ka arritur edhe në Itali të jetë pjesë e disa konkurseve të bukurisë. Giulietta Migia na tregon sot se si u bë Miss Mama Italia në një konkurs i cili kishte grup moshat nga 25 deri në 55 vjeçë. Aty mori fash e cila është shumë e rëndësishme për kompeticionet e bukurisë, por edhe në konkurse të tjera ajo gjithmonë ka arritur që të jetë fituese. Do të na tregojë më shumë për eksperiencën e saj në Itali teksa ka vite tashmë që jeton aty. Në fund të programit do të jemi me një vajzë që na tregon një version ndryshe se si është të jetosh larg Shqipërisë, teksa gjithmonë më shumë të rinj duan të largohen, ajo me sa duket e ka pak të vështirë për shtatin, ndonse aty ka edhe familjen. Arjeta Karagjozi jeton prej disa kohësh tashmë në Toronto dhe në rrjetet sociale tregon se si është në fakt vërtet që të jetosh aty kur nuk ke çdo gjë që dëshiron siç e kishte në Shqipëri, ajo kishte bizneset e saj dhe Toronto me sa duket nuk i ofron një stil jetese siç ishte mësuar. Ne fillimisht do të jemi me Elionën dhe me Valonin, ka një material për ta, teksa më pas do të jemi në bisedë. Dëshuria e tyre është që nga ato të rallat në shikim të parë, por në nethet e punës ata pan njëri tjetrit. Sporti ishte qëllimi që i bëri bashkë çiftin. Ajo shkoi në një udhëtim në Gjermani për të raportuar një ndeshje boksi dhe ishte ky momenti ku gazetarja Eliona Peteriku Ahmeti takoi dashurinë e jetës së saj, boksierin Valon Ahmeti, derisa ishte në ring. Donëse fillimi i lidhjes së tyre ishte më tepër raport profesional, në mesin e bisedave të sportit ata gjetën edhe veten tek njëri tjetri. Eliona nga Shkodra e Valoni nga Mitrovica, çifti tashmë i martuar ndajnë të njëjtin pasion, atë të sportit. Sot ata janë të zhvendosur në Gjermani, por që kanë lidhje të fortë me vendlindjen. Rrëfimin e tyre të dashurisë e rrëfejnë sonte ta dëgjojmë në vizionin e pasdites. I përshëndes me njëherë Elionën dhe Valonin, të cilët për shkak se jetojnë larg e kanë patur të pamundur të kemi në studio, ja ku janë me ne në këtë lidhje të drejtë për drejtë, shumë kënaqësi të ndajmë një bisedë së bashku për historinë tuaj të dashurisë, të destinuar për të qenë me njëri tjetrin me sa duket. Faleminderit, është kënaqësi edhe misioni tuaj. Është kënaqësi. Mirë se vini. Shumë kohë tashmë sa u bë konkretisht jeni me njëri tjetrin? Ka kaluar një vit. Një vit. Kaluan shpejt muajt, apo jo? Si kanë qenë ato fillimet tuaja? Ne e thamë që jeni njohur në ambientet e punës për të dy, në fakt, më shumë për Elionin e cila do raporton të ndeshjen e Valonit, por çfarë ndodhi? A ka qenë dashuri me shikim të parë? E vërtet që ashtu ka qenë, pas të, si që thot edhe ju, si që ishte edhe në klip, unë e irda në shkurtin e vitit kaluar të raportoja për ndeshjen e buksit Valonit, Valoni ishte i pari, ma mure edhe zemrën në atë ko, edhe kështë që ka pasaj. Si nisi çdo gjë, Valon, më trego pak ti, ti do duhet ishe i fokusuar tek ndeshja. Eliona ta mori mendjen para ndeshjes, apo pasi ti arrite që ti ishe në ringe dhe ta mbyllje atë ndeshje? Eliona ka qenë një ditë mbrapa, do më thonë ndeshjes boksit, ku i bujmë një për të ne kemi gjithmonë para ndeshjes për shumëve, ta një nesër për ndeshja, unë e kam pa atë, si gazetore, më ka përqy shumë, se që reshtë shumë e zoja, shumë ka ngo, kështu, ka... U gjithë që... Në marë intervistat e tjera. Në më thonë, më vreqë shumë punëtore, dhe më ka përqy tepër, po su ka shkumenja që ka me mujtë, se ka me pas kontakt me të, për shkak se ka pas shumë... Dhe më ka shku bashmenja që me foljëm me këtë vojtë, për shkak që kishëm stresë dhe ndeshëve, ndeshët, pesëmën, po të animasi që e kom kry ndeshën me fitore. Ishe dhe më një entuziasmuar. Do të këshyrë, dhe qysh me mujtë me i kontakt me foljëm me këtë vojtë se shumë. Edhe si ka shënë, pra në momentin e parë ju jeni takuar, sepse Eliona ka dashur të të marrë intervista, po jo? Po, e kemi pas kështu, para ndeshës zakonisht takohemi, flasim edhe në kamera, po dhe jashtë kamera, pyesim zakonisht gatë
Atëherë vetë jashtë kamera. Ja, ditë më shumë. Po, vetë sërditje, apo keni emocione kështu. Ka pëlqyer shumë se çik për kështu. Ne këtu me dashnë, respektueshme, ç'a më pëlqen më tej për të një njëri, pavarësisht çfarë është ama. Në këtë takimin e parë. Po për Elionën çfarë arriti ta trishte vëmendjen, sepse e ka parë Valonin besoj si boksier, si një djalë të cilin do duhet ta intervistonte, po për ta menduar si dikë me cilin mund të dalësh apo mund ta kesh partner në jetë, sheh disa cilësi si ato që na përshkroi Valoni Eliona, ti çfarë petek ai? Është vërtet, unë në fillim nuk është se kisha qef shumë e ditë për shkak të boksit, si nuk është se kisha pas edhe intervista tjera me boksier të shumë për arsye që unë jam shumë e ndjeshme edhe në sporti i boksit nuk është se më ka tërhek shumë, më shumë kam qenë po ka futbolli. Edhe po nuk kisha kurrëse të madhe me ditë si shkoi stërvitje, të matje, tregu te Valoni pastaj që kishte hub shumë peshë vetëm për këtë ndeshje që kishte. Tu bisedu me ta më pëlqejte shumë, për arsye se Valoni ishte shumë i shprehur, ndite me folë shumë mirë, më hapte shumë tema të ndryshme. Po. Si e jam mësu në gazetar flasim shumë, po këma ka lotë e ka një herë. Rolli muhabeti, themi ne, ka ngjitur ai muhabete dhe ka qenë e shkruar që ti ishit bashkë. Më pas, besoj hapin e pare, ka edhe Valoni, ka qenë në rrjetet sociale, apo kishit shkëmbyer numrat që të vazhdojnë të muhabeti? Me të rëgu drejtë, te kom po Instagram te Eliona që ka qit ndeshje kërpës si ta e po dhe pjesa të më thonë video e pare e Eliona që ka qit ndaj me e kong kër e ka shumë forca Shqipe kër më kund të i kong me një në rejnë me një kong shumë patriotike që shumë te për edhe tash për me me të dhe numëri sajtë në këmë kuna mësh ma shumë e Viber ose WhatsApp se është kualiteti ma e mirë pa është ka funksionuar. Me gjitha të i ka ende në rrjetet sociale. Pas asaj video një si çdo gjë ti ke shkruar. Apo jo, Eliona, cili ka qenë mesazhi i parë i Valonit? E ndan dot me publikun? Po, unë e kam postu Valonin atë natë që fitoj, për arsye se Valoni kur fitoj mori edhe klisin, mori edhe flamurin ku që e zi, atë ma mori të më zemre. Të më asin tarë. Edhe, më pasaj unë e kom postu Valoni, më pasaj më ka shkru për fotot, më shkru mësaj për videon që të regoj dhe Valoni. Pasaj unë e kam thonë Valoni që në qovë se ti vjen në Kosovë, atër unë kam e ta bën një story e tjetër. E ke sfiduar disi, o? Ati ishte nata shqiptarve, por në tonë drejten ishte edhe qendra vëmendja maj madhe ishte të kampioni Rubini. Edhe Valonit kisha qëtë me abon një story e matë veçanë, kështë që kisha qëtë edhe me ta ku pre ofër, e kështë që vendosim që kur vite kënë Kosovë, one e ta bosha një story të veçanë për tënde që atëherë punë është edhe në televizion të Kosovës. E kështë që u taku me Valonin edhe një herë live, u taku edhe me babin e Valonit, e cili i pëlqej shumë prezenca jam atë. E, po ka ndodhur çdo gjë shumë shpejt, e, Elion, pra ti me njerë, ose të paktën ka qenë vendimi i Valonit, po e ke dashur dhe ti vetë besoj që ta takoje babajnë e ti. Ishi të vendosur, apo thjesht ndodhi takimi pa e menduar gjatë se ishte një takim serios? Si ka qenë kontakti? Nuk ka qenë arsyeja që ne me njoftu me babën tem, që si që pone prindër e kom pas prej ditë sportit, do më thonë boksit, kom pas qëtë në bazë vetë, kom pas qëtë me kone dhe ajë, se dhe është një pjesë e videos, atë në storjes që ka zu se qysh prej futbolit, ti tinza, prej familjes, kom ikë në boks, pa e ditë ata e që e ka ndohë dhe ajë, ka zu atë pjesën e vetë, që aje din, e që aje kona i ka ronë më taku edhe Elionës me to, se ju që për shambull se... Në atjerë nuk ishim, ishte shumë shpet, nuk është te i kishim vendosë... Nda e dhe pyta, po. Bashko se t'kime munda kore. Një hapi madhë një plus i madhë rasin që i bobi tani ka përqyn shumë që kontakti, dhe më thonë, sa e sjellë, sa e... Dhe më thonë, a i thonë për tuke, ju me ndje modhe, sa mirë ka full, dhe më thonë, i ka përqyn dhe bobi tani, dhe mas shpine sojmë, ka thonë, ka shumë qike mirë. Me gjithë atë t'i keshë një vendosur edhe vetë që në momentet e pare është i ke parë një vajzë punëtore, një vajzë të regullt me cilën mua beti rodhi dhe me sa duket ishit, si që thash pak më parë, të destinuar për të qënë me njëri tjetrin. Ja, ku jemi sot, jeni bashkë, jeni një vit që jetoni në Gjermani. Unë nuk e di se sa Eliona e kishte menduar që në ambientin e punës, duke që në rrethuar me sportist, mund të linte një histori dashurie. Apo i paragjykoje pak sportistët, Elion? Ti na the pak më parë që me boksierët, ndoshta se kishte menduar se je ndjeshme dhe duke që në ring ishte pak e vështirë, po në tërsi me sportistët.
Në faktun e vlan e kam pas për tes, edhe gjithmon e babi shumë neti fas dhe vlaznituar prej Shkodrës, normal që kene qenë gjithmon zjarë dhe kena pas më të tefqe me qenë dikosh pjesë i familjes të marë me sport, pra ne edhe një kam shku gazetare e sportit, por të vazhdu të ankohen të pas punë me sportista, nuk është si i kam para gjipu, nështë edhe me nësha që i muna me pas një burë sportista, më të ta kisha pas një burë bukstje, nuk ishte shku me një akorë. E pra ne, unë e okej, friqa me Valonin, për që dhe Valonin si djallë, po thosha, si muna unë e ma vonë, tuk e ngruja ati, më shku me po këtë tuk e buksu, tuk marë parasysh që në atën e parë që unë e vendosa që kënë një ndeshje buksit, isha zverë dhe krejt, edhe isha veç preqa, ishin emocionet tjetë sporta që shi kisha përjetu, asë një loj sporti tjetër. Por kam qenë me fat që kam qenë atje. Po, tani je mësuar pak me idenë që e shë valoni në rinë, sa e ndjesh me je ende kur e shë që e godasin edhe në fakt boksi i ka këto gjëra, është e pashmangshme. Si që the dhe ti, është e pashmangshme, unë e shkoj stërvitje që do tjetë me valonin, e ndimoj ka pak, por e kur vjen puna që këtë thot e kera një stërvitje të atil që unë duhet me e godit, thot, okej, si më vynë mu, ashtë e rëndësishme unë e smunë, me kam zahën ashtë, ashtë më djashme të me e godit, që se bëse që kam më mësu në i herë, duke marë parasysh që të po valonin me gjujtë të kush, jo. Ashtë pjesa, kush, i do dorezat e boksit, edhe i thamë, du shumë ahi me një teknikë, që në këtë që din boks, po mjaftën sa për me mujtë të pjesë, edhe veshë me se këshyri shëtë. I thamë du shumë aji, se ma minë shumë aji te pa, se sa ma i në rejmë tani aji këndëshori. Edhe që po velikina... E, po e vështirë, vështirë, për ti që e mësuar, ja thua Elionës, po pëse për Elionën është shumë e vështirë ta pranoj këtë gjë edhe ta sho. I eviton këto ndeshjet e valonit, për arsi se shkonë në stërvitje me të, po kur janë ndeshjet për të bërë, a shkonë Elion? Pa tjetër që po, atës kam qefë me mungu, kam qefë me najtë kra valonit ton kohën, alë stërvitje nuk ashtë i mungu e asë njerë, kom qefë me shku shumë, po se shikë e ndeshën një së në qeshë. A ka pat një moment të vështirë të cilin nuk e ke përbaluar dote dhe ke qenë shumë, ndosha edhe ke sharë, se ta shohësh partnerin tënë të kësa goditet, apo mund tjetë në vështirësi në ring, besoj duhet tjetë shumë e vështirë. Po, është tepër e vështirë, ka qenë ndesha që ishte verës në Prishtinë, që qenë ndesha e madhe, atje të ankojnë kom qa, ishte veç momente që e nisha që ka nga që kishte medal valonin rrim, onë e prejtë që ati momente, dhe në fund që ka fitu kom qa, dhe kur ka arme në përqof, që ke e osë, mu i thash mund dalë, se jeti fort, nuk muna me përjetu ndryshe. Në veç që kisha fitu... E, po, është e vështirë me ta shohësh gjitha të skenë të kësa goditesh. Besoj kështu e ka përjetu edhe në najotë, valon pra, është mësuar ajo ndo njerë që ti e në ring, të gjuhen se besoj për gratë e jetës tënde, gjithmon do tjetë e vështirë të të shohin të kësa goditesh në ring. Aja, unë ka thonë edhe, kur kam qenë boksin amator në Kosovë, në përfaqësuesin e Kosovës, më ka thonë që nuk as televizor nuk shyve, e le më direkt, e tash që është halo me rrezikshme boksi profesionist, se është... Pa. Po të shumirun profesionist, dhe më thonë, vetë fjolla profesionist tregon, po e i thamë në të kësha lu të hajtë edhe te, se mëso, është dikur pa e që është ka zënë e Leona dhe gjithë tjeri më shqitë sytë gjatë gjithë kohë që shëtë qëndë. është e vështirë, e thamë pak më parë të të shohës në vështirësi, po. Po tash është fillimi, nuk janë kundërshtarë shumë të fortë, klasit botëror, për shembull, po do të më mësu edhe në të ardhmen, se unë pretendoj mendimin e Zotit me më bëu kampion e Evropës edhe i botës, nëse do Zoti, që kam me pas kundërshtarë shumë të fortë, shumë përgatitur që ndoshta edhe të marr të ke shenja, të mbedesh me shenja. Ne shpresojmë shumë që gjithsesi ti të arrish ato që ke synim në këtë aspekt. Nga ana tjetër, edhe jeta personale me njëri tjetrin po shkon mirë, vendimi për të zhvendosur në Gjermani nuk ka qenë i pakt as për Elionën, e cila ka lënë pas edhe detyrën e saj, punën si gazetare. Elion, të mungon kjo gjë si e shek, ka qenë sakrificë për ty, teksa Valoni e vazhdon punën, profesionin si boksier. Në faktu në gazetërin të tepër e kom pasë për qefi, po për deri sa është një sakrificë që është për lëmëtërin e njën e tjetërit, normal që nuk e kom marë diçka të jetë madhe, besoj që edhe këtu muna me vazhdu të njëjtën gjo, por në duhet gjuha. E ke mësuar ndo pak gjatë këti viti?
pak kumë su, jo asë shumë, për arsye se unë e vetëm verë se kom lënë punën në ATV, ku Pa. kam punuar. Po, edhe jina marrë shumë e dokumenta për marrë me u zhvendosë këto, ka qenë desha valonit, mbasaj kena bo kurorëzimin, jina martu, edhe kena pa shumë obligime tjera sa kjo Pa. pjesa e gjutë, kanë pak si më njënë, por tash e mbro, po me qena zhvendosë, a Pa. tash në Gjermani, po me përmarsore. E me gjitha të do kesh shkoj edhe për ta mësuar gjuhën. Meqense na e përmende pjesën e martesës, ne kemi parë në fakt disa foto që ndoshta janë ato të celebrimit kur ju jeni në xhami, ti ke edhe një shami. Është ai momenti kur jeni celebruar me njëri tjetrin? Po, ai moment është. Pse vendoset pikërisht në xhami? Është shumë e bukur në fakt si gjë edhe fotot janë shumë të bukura teksa tregojnë këtë momentin tuaj më të lumtur. Si erdhi vendimi? Po, unë jam musliman, edhe bëj namaz, dhe më thonë 5 vakte, shë që zukit edhe Jona ka fillu me 5 vakte namaz, unë ka një shosë që obligim, nuk është obligim martesa në gjami, obligim është prind më kun të pajtu, pa manipulimi ose pa, shë me thonë, me zërë me shi, po është edhe një gjë e bukur, se shumica e shqiptarëve që janë musliman e bojnë një celebrim të vogël në gjami. Pa. Po për ne ajo është martesa e Po, vërtet, atë e njohim tamam që atë datë e shtojmë që jena martu, nuk është e kuriozimi që jena martu në bashki ose në komunë, për pa. neve ajo... A keni Kjo është... menduar ndërkohë të bëni një ceremoni të madhe, siç e bëjmë ne shqiptarët me shumë miq të ftuar, apo do mjaftoheni me atë ceremoni që keni bërë në xhami? Ende nuk dihet sigurt, veç besoj që po, për shkak familjarë, prindet të mi, prindet të Leonës, se ata kanë qenë më tregu drejt, nuk i pëlqej shumë ceremonitë ku ka shumë njerëz, ku jam unë për shembull dhe nusja, ose vetë që unë, të më thonë, Pa. në përmendjes ku jam, pëse kam shumë miq, kam shumë familjarë, nuk i preferoj shumë darës, ma dhe se qa përdi, po shumë që e bujnë një. Po A nusja mi është po... dakorte, do fustanin e bardhë, se besoj ne vajzat e kemi pak më shumë ato Da. dëshirën për qenë me fustan të bardhë. Ndryshe nga djemë që ndoshta nuk e shohin kaq me rëndësi, po vajzat e shijojnë më shumë do thoja. Ale, Elion, si e ke ti atë dëshirën tënde? Po është e vërtet, kom qef me veç fustanin e parë, por si që thalë e valoni, gjithë pak të një në njëti në vendim këtë pjesë, që kemi qef diçka të vogël. Diçka të vogël për familjarë tonë, cilet ka qef si familja valoni, si familja jam atë në Pa. Shkodër, ka të falë vazën e tyre me fustan barë, gjithashtu nëna valonit ka qef me bëhat ceremonin, marë me kere dhe në Shkodër, kështë që... Po Janë nuk dhjetë. në fakt disa tradita që ne i kemi shumë të bukura dhe kemi një ngjashmëri pavarësisht se ndryshe Mitrovica, besoj ndryshe Shkodra. Sa të vështirë ke patur Elion këtë aspekt? Shkosh nëse në Mitrovicë, kanë zakone ndryshe të cilat duhet të mësohesh? Në fakt, të dyja polët shqiptarë jena, nuk ashtë të kena shumë Po, pa diferencat, tjetër, po. ne kam pasë Po edhe diçka brenda pak. Shqipërisë në njerë kemi disa zakone ndryshe dhe duhet Po. mësohemi, po qyteti me qytetin në këtë rast, se ne shqiptari jemi të gjithë. E vërtet është, por nuk ashtë se kam pasë shumë fështirë, për ashtu që une 5 vjetë ku bohen që jetë në Kosovë, i kam ditë paka shumë këto traditët e Kosovës, në është në fillimet e mija, kur kam marë në fillim, edhe kam jetu për një vetë në Prizren, ka qene që diqme për mu, jo qajat, jo gjua, që të liqim ma Po. shumë tërshpirë. E kisha pak beshtërsi në komunikim, po tash nuk ka qenë për mu shumë fështirë, për arsye që edhe familja Valonit nuk ka që ma ka impunu diçka me zori ose, kon qenë Pa. shumë dorë, edhe mi kon tregua vash atë traditat e tyne, edhe kështu që nuk ka për mu ma shumë është knajsi, gjithmonë e kam pas qef me ndryshu pak traditat, ju me med vetëm rrëth Shkodrës. Merë pak Mitrovica nga Shkodra, pak Shkodra nga Mitrovica dhe bëhet një ndërthurje e bukur, ë? Po, në sens komplet, Mitrovica dhe Shkodra i kanë tradita shumë njëta. Po. Shumë njëta, vese aty këto nëjë fjallë që ndryshon, ose që të fjallë, zakonisht pak a shumë e tina më ndrysh, ose kështu kulturën, mikpritjen, talenta, sportisa, artisa, dhe kina shumë, shumë njëtë, Shumë shumë interesant. gjeshmëri. A ka pandë Duka... një situatë komike me që se nga përmendu të pjesën e fjalëve, ne shpeshere diskutojmë që ka fjalë që ne nuk i kuptojmë, ose një gjë e themi ndryshe, një zakone kemi ndryshe, ka ndodhur në një situatë të tillë mes jush që nuk jeni marrë Po, vesh? besoj që çdo ditë kanë një fjalë të reja në shkollë, a bëni një tjetër.
Cila ka qenë fjala Valon që t'ka bërë përshtypje nga ajo që ka thënë Eliona dhe që nuk e dije që ishte e tillë ose edhe e kundërta nga ana Elionës, një fjalë që nuk e dinte se që thuhej në Mitrovic. Shembull te patatë ta shkodrët i thonë kartulla shembull. Ka thonë Karolofi diçka për patate, e ka përmend kartulla sa më mirë, ku thonë Po Eliona, ka pas të tilla situata, apo duke qenë se ka jetuar në Kosovë, është mësuar me këto fjalë? Pak, se në fillim, si shfregova, ka qarë shumë shtirë për mua, o zotë, tona të fjallë të ndryshme, ama tash jo. Je, ja mësuar. Ja mësu se edhe që se du me folën e si shkodrane, më shumë klasë si kosovare, edhe ko shkoj shkodrë, më sa e shkjo ndryshime, më thojnë, a kjo prej Kosovësa, po më shqipë që E ke ndryshuar dialektin, por në fakt ke shumë vite që qëndron në Kosovë, tashmë edhe me bashkëshortin nga Kosova, do apo nuk do, do t'i përshtatesh pak dialektit, është e kuptueshme. E mendon në jetën në Gjermani, apo të ktheheni në Mitrovic, në Prishtinë, si e shihni jetën tuaj në të ardhmen? Po me gjithë që e flete alo Valonit, se unë e për shumë nuk është që kumë qefë shumë Gjermani, një e të mendim e ndonë edhe Valoni. Kështu që mendoni që mund të ktheheni? Po, në mendim jam është, edhe besimja jam është që se në Gjermani janë kushe shumë atë mira se në Kosovë, në Shqipëri, saj për këtë sportit. Jo për shkak talenta, se në talenta ko ma shumë Kosovë Shqipërisë në Gjermani, të e thënë publikisht, po për shkak kusheve. Si nuk janë financat, asë sport nuk i. Se ta shqo sport të bu biznes, të bu me pare. Ja pëse rrion e këto është për shkak boxit, profesionist. Ka mundësi që shkaj edhe në Angli, me vazhdu jetë në Angli, veç për shkak boxit, që atë dhe shkaj thamë jashtë Kosovë, Shqipërisë. Po nëse arri qëllime të mija që shikam bendje, po nëse jo, në kam qëtë që tarë mën me ardhë me derë dhe të rritë temen Kosovës në Shqipëni, në boxe e di që ka shumë talenta në shqiptarë edhe që më imi ndimu shumë, ja zakonisht shumë, se kam mësu shumë në Evropë, edhe ka shumë mundësi që në më thonë mas 4-5 vjetë jo, po 6-7 vjetë ose 10, më këthin Kosovë. Kur të arrishë edhe ti ato qëllimet e tua dhe ndoshtë ati është më i përmbushë profesionalisht. Me gjitha të Valon, ke fatin që ke një vajzë e cilat të ndjekë nga dome sa duket? Për shkak të dashurisë dhe e tregon në këtë lloj forme me këto sakrifica që bën. Unë shpresoj që edhe ti po aq sakrifica të bësh për Elionën dhe bashkë ta keni zemrën plot, duke qenë se edhe e keni bërë ceremoninë, jeni martuar tashmë, jeni burrë e grua, kështu që shpresoj gjithmonë të keni lumturi me njëri tjetrin. Gruaja, faleminderit shumë. Ishte shumë kënaqësi për ne, ju kishim në vizionin e pasdites. Faleminderit, ishte kënaqësi edhe për ne. Ne do të shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi pas pak.